Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, unë jam Endri Xhafo, mirë se vini në program, sikur se e keni ndjekur edhe gjatë transmetimit në ABC, kemi parë të plot, pa ndërprerje, mitingun, protestën e thirrur nga opozita shqiptare, ishte një rast i veçantë ky për ta ndjekur të plot, për shkak edhe sepse ishte një rikthim i doktor Sali Berishës te protestat. Është mërzitur Keldemi dhe Edi Oga që nuk mundën të ishin me kutinë 21, mërzita dhe un pak që fillova me pak vonesë, por gjithsesi nuk mund të ndërprisnim fjalën e zotit Berisha dhe besoj kjo është e kuptueshme, kishte një këshëri dhe një kuriozitet publik të përligjur për mesazhet e protestës dhe sidomos pjesëmarrjen e saj, do të kishte zoti Berisha mjaftueshëm mbështetës për të dalë në këtë protestë të thirrur në një ditë pazakontë si kjo e sotmja, ditë e njëjtë, vap, ditjavë. Por do të flasim për objektivat e protestës dhe nëse i arriti qëllimit. Për këtë kam kënaqësinë të kem në studio një panel shumë të zgjedhur analistësh. Do ta filloja me Fari Bolliun, që është botues, është babai i personit që është marrë me organizimin. Do kishim dëshirë kishim Plevis Balliun, por ai është në protestë, kështu që zoti Balliu, faleminderit që erdhët, Neritan Alibali nga krau tjetër. Shumë faleminderit Alibali dhe përballë tyre dy kolegë të mirënjohur, Mentor Nazarko dhe Skënder Minxhozi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Kënaqësi të jemi bashkë. Ndërkohë pak më vonë do të kemi një lidhje drejt për drejtë kolegun Yuxhin Mustafa Raj, i cili mbulon Partinë Demokratike dhe ka ndjekur protestën për të parë fundin e saj, largimin e zotit Berisha për në shtëpi, me gjasë kjo protestë do të mbyllet ashtu siç filloi në mënyrë paqësore, ishte kërkuar 2 orë leje dhe pothuajse pun minutash është respektuar edhe orari i kërkuar i saj. Një pyetje të përgjithshme për ta filluar, për shtypjet tuaja për këtë protestë, si ju duket? Zoti Balliu, ta filloj me ju, me që ju prezentova dhe juve. Të pari. Unë mendoj që protesta ishte në vazhdimësin dhe tradicionin e Partisë Demokratike, veçandërisht në linjën e krijuar për Zotit Berisha në këtë parti dhe në gjuhën e protestave për të shprehur vullnetet e elektoratit dhe të popullit. Protesta ishte e kulturuar në një masë serioze, jo vetëm për sjelljen e protestuesve, por edhe kishte një kurim serioz për sa i përket skenografisë, edukatës, etikës, cilësisë, fjalimeve, paraqitjen dhe pjesëmarrjen e shoqërisë civile dhe figurave të spikatura të shoqërisë dhe të popullit opozitar. Në kjo pikpamje unë mendoj që ishte një spektakël politik që realizoi detyrën më të rëndësishme të këtij momenti, fillimin e stinës së protestave dhe të përqasjes ndaj qeverisë me një gjuhë të ngritur institucionale kundërshtuese opozitare. Vetë fjalimi i Berishës ishte i ndërtuar me pathos dhe tone dhe fakte dhe temat më të rëndësishme, më të spikatura të momentit dhe të nevojës që ka politika shqiptare, kështu që mendoj se është një sukses serioz i Partisë Demokratike, i leadershipit të Berishës në rikthimin e tij historik, dhe mendoj se do të shërbej për të ndërtuar një skakjer të fuqishme protestash ndaj qeverisë radikale në vjedhje. Qeveria më radikale në vjedhje në historikun e shtetit shqiptar, dhe të gjitha çka kanë qenë korrupsion janë në shifra qesharake përballë galopit të pangopur të kësaj qeverie që ka goditur shtyllën vertebrale të shtetit dhe ka tentuar dhe po tenton dhe ka bërë hapa edhe në drejtim të shtyllës së kombit me çështjet e reagimit ndaj politikës të jashtme. Alibali? Po, do thoshin që kjo është protesta e parë mbas muajsh përplasje brenda Partisë Demokratike për çarrje. Natyrisht është në ADN-n e Partisë Demokratike që të, si thuash, të zhvilloj këtë betejë nëpërmjet protestave të rrugës. Mendoj që kishte disa objektiva të cilat besoj se
i qoj për para... Ta, të të ndërpres të objektivat që i qoj për para, pra ja arriti disa objektivit që i qoj për para. Sepse kemi Eugene Mustafa Rajin, dhe më thëmë protesta kanë baruar, kësho kolegun Mustafa Rajin, cili kanë ndjekur gjatë gjithë ditës sot me zhvillimet Partinë Demokratike. Eugene, të përshëndes, a mund të na thuash se... Cili ishte objektivi nga ana vetë organizatorëve? Sot kemi parë zotin Berisha që ka dalë më herët gjatë ditës në selinë e Partisë Demokratike, ka bërë thirrje, ka thënë që protestat do të vazhdoj, mirënjohje thotë dhe ftesë qytetarëve, dhe protesta ndalet, pak po e citoj atë që ka thënë ai vetë, vetëm atëherë kur të realizoj qëllimin e tyre madhor. Po cili është ky qëllim madhor? Edhe zoti Kolliçi, deputet, dhe është prezantuar, ka bërë përshtypje nga zyra e shtypit si kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike. Megjithëse zoti Kolliçi ka të ndërhyqen, po nejse. Kështu që shkurt, cili ka qenë objektivi sipas vetë demokratëve i kësaj proteste? Leadershipi i Partisë Demokratike cilëson të përmbushur objektivin përgjatë ditës sotme. I vetmi objektiv që leadershipi i Partisë Demokratike ka pasur për protestën e ditës së sotme ka qenë pjesëmarrja, dhe duket se shifrat dhe pjesëmarrja e qytetarëve në bulevardin Dëshmorët e Kombit kanë përmbushur pritshmëritë për ditën e sotme. Zoti Berisha deklaroi ditë më parë se objektivi final i këtij aksioni të nisur nga Partia Demokratike do të jetë largimi i kryeministrit Rama. Ka pasur disa parlemrime gjatë fjalës të zotit Berisha në raport me kundërshtarin e tij politik, që lidhen me një projekt më afatgjatë Partisë Demokratike. Kujtojmë se përgjatë ditës së sotme ka qenë protesta e parë e organizuar nga zoti Berisha si kryetar i zgjedhur i kësaj force politike. Kujtojmë se vetëm prej 3 muajsh Partia Demokratike drejtohet nga një leadership i ri, që për 25 marsit ku gjykata e shkallës së parë njohu si legjitim kuvendin e 11 dhjetorit të vitit 2021, dhe më pas gjithçka që ka ndodhur ka qenë në funksion të riorganizimit të Partisë Demokratike. Ka qenë një presion i vazhdueshëm i strukturave, por edhe i qytetarëve, që Partia Demokratike të organizojë një protest. Ka pasur një skepticizëm edhe brenda vetë radhëve të Partisë Demokratike. Vetë zoti Berisha ishte shprehur se protesta do të ishte e përshtatshme të organizojë në shtator, por garancia që i ka dhënë kryetarët e degëve të zgjedhur në Tiranë, por edhe me sa duket një, le të themi, pak nejsi e madhe qytetarëve sa i takon rritjes së çmimeve, duket se kanë bërë që të përmbushen edhe objektivat e ditës sotme, të paktën nga ajo që ne kemi konstatuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ndoshta pamjet edhe përmes dronëve do të paraqesin të tjera imazhe, por le të themi është një nga protestat më të mëdha të organizuara nga Partia Demokratike. Marrim këtu parasysh edhe faktin se është një protestë organizuar në një periudhë të papërshtatshme, siç është muaji korrik. Të paktën nga ajo që ne kemi konstatuar në bulevard, ka qenë një protest me një numër të konsiderueshëm të qytetarëve. Eugene, mund të më thuash nëse ke pasur mundësi, se sigurisht ke qenë sa më afër podiumit, aty ku do të flisë zoti Berisha, po nëse ke mundur dot njerëzit shtyeshin për te Hotel Dajtit, të paktën perceptimi nga pamjet në kamera ishte i tillë, por ne dim që kamerat... Pjesa nga Hotel Dajti deri në foltoren e përqendruar përpara godinës së kryeministrisë ka qenë një pjesë, le të themi, pak e manipulueshme, pasi edhe përmes pamjeve duket që qytetarët ishin në një perimetër të ngushtë mes tyre. Nuk kam mundur që të jem për shkak të raportimeve në pjesën përtej Hotel Dajtit. Imazhet që ofroheshin nga godina e kryeministrisë flisnin edhe aty për një numër të madh qytetarëve. Kujtoj këtu se vetë Partia Demokratike, njësoj si në të gjithë protestat, kishte hartuar dhe kishte bërë një skem të vendosjes së demokratëve të mbërritur nga të gjithë rrethet e Shqipërisë. Kryesisht në zonën përtej Hotel Dajtit kanë qenë demokratë të mbërritur nga qyteti i Fierit dhe i Durrësit, por le të themi ka pasur edhe qytetarë të tjerë edhe në pjesën ku është vendosur media, ku është në krah të kuvendit të Shqipërisë përballë godinës kryeministrisë, në të gjithë trotuarin, pra jo vetëm në hyrjen kryesore dhe në pjesën e bulevardit Dëshmorët e Kombit, por edhe trotuaret kanë pasur një masivitet njerëzish. E thash edhe një herë, pamjet me dron mund të ofrojnë një pamje më të qartë të qytetarëve, por e theksoj për shkak të eksperiencës së shumë protestave të raportuara, mund të ta konsideroj këtë si një nga protestat më të mëdha të organizuara nga Partia Demokratike.
Unë të falenderoj si u bën mbyllja protestës, ashtu sikur se nisi, e qetë paqësore? E qetë paqësore, nuk ka pasur asnjë incident përgjatë gjithë protestës sot. Okay, Eugene, të falenderoj nëse nuk e gjë tjetër për të shtuar. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Kolegu Eugene Mustafa Raj. Atëre, sikur se tha kolegu, dhe vetë demokratët kanë thënë që objektivi kryesor ka qenë pjesëmarrja. Atëre, datë 27, kur ne kemi për një program enkas për protestën, me titull pak a shumë në pritje në një lloj kuriozitetit për ligju që ishte gjithmonë për para kësaj proteste, sikur se thashtë dhe në fillim, pra protesta e 7 korikut basti doktor Berishës. Ne kemi përgatitur një material, në nuk e di Keli mund të mundsoj për sëri, është në fakt një hartë e bulevardit e treguar nga Google Earth, i cilit të mundson të shohësh se si shikoni. Kjo është bërë në datë 27. Jo më kote pyeta kolegu një Gjimu Stafaraj se deri ku shtrieshin pjesmarsit, po ta shikoni Google-i të nxjerë si përfaqen e një hapsire të saktuar në mënyrë shumë të sakt për mes matjes GPS që i bën. Atere, nëse do të kishim pjesmarje nga podiumi ku është përbal kryeministris, është krau i majti ekranit, deri tek cepi Hotel Dajtit në Unaz, pra Bulevardi Jeanne d'Arc, atje nga vinë protestuesit kur dalin nga selia Partisë Demokratike, do të kishim një sipërfaqe prej 10.000 e një diçka mbi 10.000 metër katror. Nëse do ta kishim Matan Hotel Dajtit tek cepi tjetër atje ku fillon Galeria Kombëtare e Arteve, do të kishim sipërfaqe diçka më të madhe se sa 13.000 dhe po ta kishim deri te sheshi i ministrive atje ku fillon Bashkia e Tiranës, do të kishim sipërfaqe prej 20.000. Tani që ta dini, që ta keni dhe njërë të qartë, kam thënë, mënyra se si madhen pjesëmarrja në një protest, llogaritet nga një person për metër katror, për ndryshe po pati më pak se një person për metër katror, ajo nuk mund të quhet protest, dhe deri në 4 maksimumi, po ky është maksimumi teorik, sepse në praktik imagjinoni në një metër katror, 3-4 veta ngjeshur e ngjeshur, kjo nuk ndodh, e pra, nga kjo llogaritet se sa është maksimumi potencial i një pjesëmarrje. Kështu që më edhe njëherë keli atë, duke pasur parasysh që sot ka pasur deri te Hotel Dajti dhe kanë qenë më shumë se sa një person për metër katror, të paktën nga pamjet ditën të protestës, mund të bëjmë një përllogaritje. Kështu që për rikthej bisedën duke e përdorur pak të pamjen në Splitter me zotin Alibali, zoti Alibali, sa ishte protesta sipas jush? Me këtë ndim grafike që të dash, që ju dash të gjithëve. Rezulton të jetë rreth nga 10.000 deri në 15.000. Vet, po megjithatë, çu thoni ju? Po. Një pyetje shumë shpejt. Balliu, nisur nga ky paraqitje, sa mendoni? Para, nëse do mendimin tim, këto llogaritje dhe kjo këndshikimi i protestave dhe i protestës konkretisht është jashtë çdo vlere dhe analize politike. Këto janë. Fal, nëse Partia Demokratike thot pjesëmarrja, më fal, nëse do të kërkosh aty që të veshë njëri atje që të mashnim emrat. A dhe ta bëjmë të po, unë ju kujtoj juve protestën e Jan Palashit në 68 në Çekoslovaki ishte i tek. Ju kujtoj të në nëmenin, ndërruar, keni shumë të drejtë në këtë pikë. Unë po ju pyesi ndërruar se demokratët vetë kanë kishin objektiv. I besim të kjo përvoja ime dhe sinceritetet dhe dërshmëria ime. Futja e bisedave të kësaj natyre ishin kaqe, ishin aqë, leqesh e vjetër e para disa vjetëve që nga koha e Fatosit, kupton, nuk ka kuptim më. Mirë, okay. Unë them që ka kuptim, po deri në fund të programit. Aq i kënaqur, jam njëri që kam qenë në qytetin studenti dhe deri më sot. Por unë po të them që kjo as du të flas për këtë gjë se unë e di mirë sa ishin atje, por nuk ka rëndësi. Ju nuk e dini atë, edhe unë jam dakord që ishin ata që duhet. Okej, ju japun një argument pse ka rëndësi, më fal, zoti Balliu që po e ndërpres. Japu ju japun një argument. Kur zoti Berisha e filloi historinë e Foltores ose kur u shpall në Grada ishte vetëm ai dhe kishte shumë pak njerëz, ndoshta një flamurnok, ndoshta Klevis Balliu dhe ndonjë tjetër që i kishte me vete. Dhe kjo e bën që një sekund, pa nevojshme analizën. Një sekund, ja, prita mbaroj. Të gjithë njerëzit që kanë qenë pranë zotit Berisha kanë rrezikuar gjatë kësaj kohe të etiketohen si anti-amerikan, si dele, si tjerë e tjerë. Prandaj unë ju pyes për numrin, për t'ju thënë, po tani po e kaloj bisedën nga kolegët këtej. A janë, jo, ti dateni di unë atë të zgjën ku do të vazhdoj. A janë dele këta njerëz? A janë të gjithë këta anti-amerikan? Njozi, me mua. Sa të mendohet Nazarkot me ty? Natyrisht që nuk janë të gjithë anti-amerikanë. Gjetit pa përgatit pyetja, kështu që. Dhe natyrisht do ta nisja me lejen tënde, duke thënë diçka që ndofta
nuk përkon fiks me pyetjen, po që... Jo, dua me pyetjen, sepse... Ma lejo të lutem vetëm një frazë. Ok, një frazë. Pa më të voglën ironi dhe as hipokrizi, realisht mua më pëlqen shumë që të ketë protestues në shesh kundër kësaj qeverie. Pse? Ok. U bë një stin shumë e gjatë, kur të gjitha pushtetet përveç presidentit, praktikisht, ishin në një anë, kur parlamenti ishte formal, kur opozita ishte totalisht e qarë dhe nuk dije se çdo ndodhte, kur thuaj se s'do ta marr veten kur. Më fal, kur Rama... E kishte fjallën Alibalit, bëra një pyetje shumë konkrete, shumë shkurtër. Janë apo nuk janë këta njerëz anti-amerikanë? Më lejo pra ta mbaroj frazën dhe do dal direkt ke frazën dytë. Kur Edi Rama merrej dhe vazhdon të merret më shumë me çështje ndërkombëtare, sikur është i dërguar i OKB-s Shqipërisë sesa me çështje të politikës brendshme, të situatës shumë të keqe ekonomike etj. Etj. Pra, është një akt i shëndetshëm që qytetarë protestojnë, qoftë edhe nën strehën më të pa përshtatshme politike, do ta them edhe këtë tjetrën, që për mendimin tim është ajo e Zotit Berisha. E dyta, vite pyetja juaj. Unë pajtohem me shifrën që jep Alibali, po pajtohem gjithashtu dhe me konceptin e Zotit Balliu, i cili thotë se numrimi i that i personave nuk lexon drejt kauzës. Zoti Balliu flet në parlament. Në rastin konkret më vjen keq t'ju them që nuk e keni të saktë këtë gjë, sepse kemi kjo protestë nuk ka të bëjë shumë me mesazhin, se sa ka të bëjë me mesazhin ndoshta në gjykimin tim modest është sa persona i shkuan sot Zoti Berisha në protestë. Ishte e thirrur prej ti. Më fal. Ishte një comeback, një kthim. Jetojmë, nuk është comeback, lutem. Okej. Okay. Jetojmë në këtë vend dhe e dim çfarë peshe specifike ka Sali Berisha në jetën politike shqiptare. Kur këtu thuhet deri që edhe nano që ka 20 vjet që ka ikur, ka ende një kisht vogël të vetën me ndjekës, sot, imagino Berisha që ka qenë praktikisht në Partinë Demokratike dhe që është një peshë e madhe në Partinë Demokratike. Për zotin Nano tregon një histori tjetër. Më fal, lutem, mos ma tek zot. Mos ma tek zot. Me një nga miqtë e vet biznesmen dhe thasë se s'nara njëri telefonit. Mos ma, po. E di këtë histori, është histori e vërtetë. Nuk është jo të gjitha historitë shkojnë me këtë që po flasim. Megjithëse, po, me që folim për kishën e zotit Nano. Po pra, po, këta janë lider të vjetër historik që kanë përkras shumë. Dhe nuk thuaj kot që njeriu që vendos de facto në Partinë Demokratike është Sali Berisha. Më fal. Prandaj unë sot nuk jam fare i habitur me pjesëmarrjen. Ju kujtoj që është jo vetëm rikthimi Berishës që përbën një element kurioziteti. Ju kujtoj që është protest. Kërkoj ndjesë, unë do fajyra apo më drejtua prandaj. Jo, drejtova me një pyetje shumë konkrete, a janë dele ata atje apo jo? Është protest kur litri i naftës ka vajt 2600. Do thotë ka arsye për të protestuar nga mëngjesi në darkë. Por megjithatë, para një asnjë muaj, para 3 javësh u mblodhën nga shoqëria civile Uthirën dhe ishin 3-4 lutem, është e kemi bërë me Endrin, e kemi bërë me Endrin sa afërmi këtë lloj debati. Është protest kombëtare i një partie politike dhe jo protest qytetëse. Është protest organizuar, organizuar me deg, cilat sjellin, unë lexoja sot titrat nëpër televizionet informative që thoshin 5000 protestues janë nis nga Elbasani. Tani një autobus me 50 veta, sa autobusa po vi nga Elbasani, e kupton? 2000 nga Durrësi, 3000 nga Shkodra, do të thotë, të gjitha qytetet kanë konverguar në atë shesh. Pra, është protest kombëtare. Ti mbështet atë që do them tashti, që për mua objektivi nuk ka qenë numri i pjesëmarrësve. Jo, patjetër, edhe ai është, lutem. Mi minutë, më fal. Jo, do ta them sepse dy partitë mëdha thrasin dhe mbledhin pjesëmarrës pikërisht edhe për faktin që janë të organizuar nga partia. Alibali, mos abstrago nga fakti që është Partia Demokratike në ndrejtimin e Zotit Berisha, jo Partia Demokratike unifikuar. Ky është një mesazh, ky është një mesazh dhe për ata deputetë të Partisë Demokratike që nuk janë sot me Zotin Berisha. Megjithatë, korrespondenti juaj bëri një gabim për mendimin tim. Që duhet ta them, nuk është nga protestat më të mëdha të Partisë Demokratike. Ti jemi të saktë me që përmendë PD-n e Berishës. E di si është PD-ja Lulzim Bashës për një mi arsye ka organizuar protestat më të mëdha. Ai zotëria, megjithatë ato e lëm këtu. Ai nuk tha më madhja. E para, e dyta është nga kolegët që kanë punuar për Partinë Demokratike. Absolutisht nuk vë në televizion, nuk e vë fare ndryshim integritetin e tij. Thjesht nuk rash dakord me diçka, nuk bie dakord me diçka që tha. Okej, bëjmë një marrëveshje fjalë. Sa duhet
duhet sa sa protesta duhet të jenë të mëdha që të thuhet nga M, që të hysh tek pjesa nga M. Nga më të mëdha ne kemi parë tani. Si sheshi Skënderbeqi si mbante brenda tani, lutem. Sa spekulime, sa spekuluash. Zoti Minxhozi thotë që ai Basha thotë ka bërë edhe më të mëdha. Kur ishte që i bënte ai Basha thoshte që është Saliu prapa. Po. Fal, e thash para tre fraza shumë. Që Sali Berisha, lutem, Sali Berisha ishte forca mbas PD-s Bashës. Se nuk të lë. Po lutem tani, unë s'dua, mfal fat lutem, nuk dua të kundërshtoj Endrit të më thotë që mos ngatro PD-t se kjo është e Berishës, ajo ishte e Bashës, apo jo. Nëse nëse doni dy partitë mëdha mbledhin gjë. Por unë po du ta ndaj tani, kuptom. Se cila parti ka objektiva të veta, do unë të dashuria jote Skënderbeqi. Dakor, dakor, patjetër. E vërtet. Demonstrate, PD-ja dhe Berisha bëri, objektivi i tyre ishte demonstrimi i forcës për të vendosur sinorët e opozitës, ose më mirë themi në qofse do luem me konvencionin, dhe në qofse do të quajm të gjithë këtë betej që është bërë prej muajsh brënda opozitës, është pushtim teritori i opozitës, për t'i treguar të tretve, brënda vëndit dhe jashtë vëndit, dhe besoj se më kuptoni, që opozita është kjo, është Sali Berisha dhe, le ta themi, rithemelimi. Me gjitha të, në qofë se do shkohet bë logikën që... Ishte dhe LSI-a të brada. Një minut, më falë, ta të qoj dhe në fund. Ishte dhe LSI-a, vetëm për ta theksuar. Në qofë se shkohet, do të shkohet me mendimin që duhet ishin 500.000, a 100.000, a 50.000, jo, absolutisht, sepse duhet kjo protest, dhe në përmjet protestave dorëzojmë qeverinë e tjerë, unë them që është koncepti gabuar. Shumë drejt, po. Nuk ka qënë, dhe nuk mund tjetë objektivi, që në përmjet protestave dorëzojmë qeverinë e Partia Demokratike, nuk e ka marë pushtetin asjerë me dhunë, asjerë, dertashti. Edhe kur ka tentuar, nuk e ka marë dotë. Gjithmonë e ka marrë me zgjedhje. Dhe në qovë se do të quim këtë pjesën, këtë lëvizjen e foltores, ose rithemelimin, si një proces për të ndryshuar fytyrën e partisë demokratike, që në fakt formati ishte i njëjtë, këtë format ka për partijet demokratike në protesta, unë do të thoshja që suksesi apo mos suksesi i partisë demokratike në përmjet lëvizjes së rilindjes, nuk do duket as në zgjedhjet lokale, të mbas një viti, do duket në zgjedhjet e 2025-ës, sepse objektivi i ndryshimit të partisë demokratike në përmjet të rithemelimit është me marë pushtetin politik. Pra, kjo është një gjest, kjo protest është një gjest, numri është i rëndësishëm, por objektivi ka qënë për të treguar se në hapsiren e opozitës ka vetëm një fuqi politike, e drejtuar nga Sali Berisha. Atëre, Nazargo, po pret me... Jo, unë respektova... Je shumë i respektushëm. Atëre, vetëm një detaj, e besoj keni ndjekur nga popapi që regjia na mundëson në këtu, ja, e për nëzire tani. Në fund të programit, do të ndjekim një intervjis që unë i ka marë ambasadores Francës në vendin të onzonjës Elisabeth Barzak. Pse? E para Franca në datë 30 mbylli presidencën e radhës të bashkimit Europianë. E dyta është interesant të dim qëndrimin e Francës në lidhje pikërisht me zotin Berisha. Çfarë mendon Franca në këtë histori, në faktin që Partia Demokratike drejtohet aktualisht nga zotin Berisha, ndihet ajo e sikletosur nga kjo? Çfarë qëndrimi ka ajo në raport me shpallin non grata të zotit Berisha nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në cilën fazë është procesi gjyqësor në Paris? Dhe ajo që mund t'ju them paradhënje është që zonja e pranon që ka një proces gjyqësor në Francë, dhe tjetra është, kjo është sugjerimi një miku, mund ta divulgoj, i Minxhozit, si frankofon që është, nëse zoti Berisha është ftuar në festën e 14 korikut nga francezët, apo jo, kështu që të gjithën të do të kemi mundësi ta ndjekim në fund të programit, zonja ambasadore Elisabeth Barzak, flet prap për të gjitha çështjet që kanë të bëjnë, po doni dhe për deklaratat e Edi Ramës ndaj Europës, a është ndjerë në siklet Franca, presidenca franceze për akuzat e Edi Ramës, për faktin që presidenti Macron vonoi shumë të shkonte në Kiev dhe ruajti një link komunikimi direkte me presidenti Putin nëse ndikoi kjo, e plot gjërat kse natyre, kështë intervjis relativisht e gjatë, ta ndjekim në fund programit. Nazargo, të lutëm. Ajo objektivi që thot zoti Alibali, pra të afirmonte që në hapsirën e opozitës ka vetëm një lojtar profesor që është Berisha, që ofse ka qeni t'il, po unë nuk e t'gjova
nga zoti Berisha, zoti Berisha ma dje tha, nuk do largohemi nga protesta dersa ti ke Rama, ma dje edhe u betua të flamuri kombëtar. Ai objektiv në fakt është i qartë. Domethënë, ose si thua përmbushja ti, që lojtari më i organizuar, më i fuqishëm brenda opozitës është Berisha, kjo është e vërtetë. Ata dim, po domethënë që të tretët thash, pra brenda vendit, të tretët institucion, e kuptoj, amerikanët e kuptoj, e kuptoj që është një protestë. Që ky dhe ta, po da ta, edhe ata e din, edhe ata e din këtë. Por ama ata pranojnë, ata inkurajojnë brenda opozitës institucionale dhe faktorë të tjerë. Kështu që ky objektiv do duhet që ta zoti Berisha ta demonstrojë edhe herë tjera, më prap nuk kjo nuk prodhon as diçka të re përkundrejt tretëve, përkundrejt amerikanëve apo përkundrejt Perëndimit. Apo përkundrejt edhe Bashkimit Evropian dhe Francës, se do ta tregoj ambasadore. Mendoj që pikpyetja apo suksesi më i madh që do të mund të dilte nga kjo protestë do të ishte që a e kaleron vërtet ky aktor unik, si thoni ju, në krye të opozitës atë që është ndjenja e pakënaqësisë popullore apo jo. Kjo është pikpyetja. Unë kam një 5 ose 6 vjet që them që shumica shqiptarë është kundër kësaj qeverie. No? Pra, që kur ka qenë që problemi është a e kaleron, a e udhëheq dot, a identifikohen ata, a identifikohen ata me këtë forcën që thoni, kjo është pikpyetja. A shndrohet kjo energji popullore ose kjo pakënaqësi e madhe popullore që është në rritje? A shndrohet dot një votë majoritare metodologjike? Të bëj një pyetje metodologjike nga momenti kur Sali Berisha u shpall non grata dhe në parlament që u mlodh në datë 9 shtator në 10 ai nuk ishte pjesë e grupit parlamentar. Si e shet trajektorin politike dhe pyeta vlen për gjithë, por me që Nazario ka fjalë, si e shet trajektorin e Sali Berishës? Në rënje, në zbritje, në rënje, në ngritje apo në stagnacion? Unë nuk shoh në rritje të konsiderueshme. Nuk shoh në rritje të konsiderueshme. Unë mendoj që për shkak të pakënaqësisë madhe popullore. Me sa veta e filloi, sa persona kanë brapa, cili ishte objektivi? Dhe i arritja apo jo objektivat. Në fakt të pyetje metodologjike bëre edhe pak më përpara, që kur e nisi ai ishte vetëm ata, që Berisha për shkak të të qenit lider historik i të djathës, mund edhe për shkak detyrës që e mori, detyrës institucionale që e mori, pranë kryet Partisë Demokratike, të arrit mobilizoj ka që njësë nuk shnu i objektive vështirë. Zoti Berisha, jo, po, va, jo, brenda djathtës, brenda varet nga emri, varet nga emri shkam krahasimit. PD dhe LSI në fakt se ishin edhe ato, mos ta ignorojmë që LSI është një far faktori që ndihmon organizimin e protestave, nuk është faktori i parëndësishëm. Por për te kësaj, pra kjo protest nuk tregoi ndonjë lloj revanshi moral të opozitës. Nuk kemi revansh moral të opozitës. Shikoni edhe llojin e fjalimit që bëri Berisha. Berisha kishte fokusin e fjalimit dhe të vjedhja. Po, kjo rezonon pak me çështjen e inceneratorëve. Në Shqip, djegësve, inceneratorëve. Mirë po, pakënaqësia reale popullore nuk lidhet me vjedhjen, mendoj unë. Pakënaqësia reale popullore lidhet me cilësinë e qeverisë, që është cilësi e keqe. Shqiptarët ndoshta mund... Po pse vjedhja fryti çfarë është? Po, cilësi e keqe, do më thënë, shiko, ka qeveri që vjedhin, por ama prodhojnë mirë qenë. Ta zëmë qeveria serbe. Është një qeveri e cila vjedh me siguri, por ama të dhënat për miqenin e qytetarëve, rritjen e GDP-s janë dhëna pozitive. Pra, vjedh po punon me. Po vjedh që punon. Nuk i vjedh gjitha. Nuk i vjedh gjitha. Po shiko, kjo është edhe në rëndësishme, nëse ne marrim për të mirë qenë që gjithë qeverit vjedhin në Shqipëri apo kudo, atë kjo është pyetje e skontuar. Fokusi tek po themi për demonstruar në jepërsi morale, kjo është ndërlidhja që i bëra unë, ose koherenca argumentit tim, është i fokusit dobët. Sepse, po Rama për shkak, apo kjo qeveri për shkak të të qenit për një kod gjatë në kryet punve të ekzekutivit, është e baltosur, është e, po themi, nëzirë një majhë në vetë. Por ama, kjo fokus i Berisht, kjo të regon atë që i dhamë pak më shumë ati, sepse ka një akuz përëndimore të Shtetet Bashkuarët Amerikës, që lidhet me... Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj dhe e përmbyll, po ishte një demonstrim i tretëve Shtetet Bashkuarë që unë jam lojtari vetëm, po themi institucional, që kam mbështetje popullore, kjo nuk do të cilë asnjë ndryshim të pozicionit tretëve. Nuk ishte revansh moral, për fat mirë, zoti Berisha, apo kush e ka këshilluar, u përmbajt nga shndrimi kësaj proteste në diçka dëdhunshme,
apo jo, që pastaj do ta barazonte me protestat tjera që janë rreth e përqark në rajon. Pse, pse, pse evidenton një gjë që as ishte shtruar fare dhe s'kishte njëri dyshim që do të ishte presore? Zoti Berisha tha vetë që nuk do jetë e dhunshme. Shkonin te policia, te parlament. Jo, Zoti Berisha tha vetë, Zoti Berisha tha që nuk do jetë e dhunshme. Radikale ato. Megjithse kryeministria ishte blinduar me ato të zakonshme, po nese. Ka një, pra i frikët e ka genetike, 99% është frikë, 1% është ujë. Rama, frikën e ka, kush e njef, kush ka net një herë me atë, lexon të parë me gjë. Kështu që ai ashtu do bëj me betonime. Atë frikë ja futi dhe Lulit, kaloi dhe ai me ato betonimet. Por te kjo analizë që bën mentori, unë shoh diçka që them drejtën më vjen keq. Kjo protestë e sotme është një protestë shumë e rëndësishme dhe shumë e fuqishme. Dhe protestat të tjera do ketë, por kjo do mbahet mend. Dhe kjo protest do gjeneroj zhvillime politike të forta në muajt shtator dhe tetor, brenda Partisë Socialiste edhe brenda qeverisë. Dhe kjo, sot të atë protest, vetëm 3 deputetës kanë qenë. Njëri që është me Covid të përhershëm, dhe 2 që janë me Covid stinor. Uton, të 3 deputetët kanë qenë aty. Uton, dhe nuk ekziston më asnjë përçarje dhe asnjë problematik brenda këtij elektorati dhe kësaj partije dhe këtyre strukturave, të cilat kanë frymzuar edhe socialistë, dhe aty sot kishte socialistë, dhe unë nuk e di nëse ju kaluat apo jo, por prekja brenda atyre të jep një tjetër perceptim. Dhe unë gjykoj që Berisha edhe një herë tregoi dhe dominoi situatën politike gati të paralizuar shqiptare, dhe frymëzoi dhe ngjalli pak shpresë tek njerëzit, sepse ata janë dominuar nga frika, parfria, dhuna dhe nga ideja që ky çfarë s'të bën. Dhe sot ai u ça, dhe sot ai e ka marr tatë pjetën. Tash i këtë duhet jo thjesht fantazi, por duhet intuit politike ta kuptosh dhe ta lexosh që ai njeri që i fshihet popullit vet, duke bërë udhëheqsin, ai është bërë një klovn cirku ndërkombëtar, i vetë bën bullgarëve, francezëve, amerikanëve, italianëve, zvetën në festën e ambasadës amerikane se do kishte fjalën e dominonte festën Ilir Beta. Ai bën shkurt si dëgjon 189 milion euro evazion fiskal që janë punonjësit e tij, janë vartësit e tij që i kanë vjedhur ato. Ai bën sikur nuk e di që 3 herë shtuar rruga e Kardiqit është me çmime stratosferike, që unaza nga 20 kilometra, nga 20 milion euro për 1 kilometr ka vajtë 32. Më tonë i bën këto dhe rri jashtë shtetit që të humbasi këtë, për mëndjet dhe leku e ka për marrë ato përfitimet. Në të gjithë këtë situatë, në të gjithë këtë situatë, a i është njeriu që sot e mori atë targën, e mribin e ri, a i sot e ka marrë e mribin e ri. Me këta njerës që ishin aty, ata vërtet nuk ishin të dhullë shumë sot. Por ata, atë e kanë brënda të kryqëzuar në një mënyrë të hekur, a i nuk e përfituron. Se këtë kjo është një smundje e vjetër, që 2500 vjetë, që nga Egjipti e Greqia e deri sot, që a i që është karike, kujton se të gjitha ata tjerët kanë mendimin e spiropalit për të, edhe të dojnë tjetëri. A i nuk e di se qëfar ndodhë, rrethërotu atyre njërë. Në këtë kuptim, kjo protest, dhe këtu do jemi prapë, ne prapë do të analizojmë, kjo protest do të jetë paq historike sa që ishin takimet e para të foltores. Zoti Balliu më duket sikur rezonon me një shkrim të mikut ton të përbashkët paktën e të dyve, Agim Nesho, i cili titullin i thot gjitha. Si pas mendimit ati, mos jemi dakord me qëndrimin e ti, po mendimi, titullin i thot gjitha. Qeveria ka rënë, shkruan Nesho, ne duhet të ja bëjmë të ditur botës. Ja arriti qëllimi sa, këtëm se duket sikur jeni këshu në një gjatë si vale, po nuk ju përgjit pyte se do ndodhin shtator të torë, në lëmin e qeveris, në gjirin e qeveris, ta duket këtë... Nuk mund të japë një agent, por unë po të themë si analist politik, do ketë ndryshime qeveritare, reflektim... Gjatë tyre 8-9 vjetëve, Endri, ka pasur njerës që kanë mbrojtur me dashuri, pasion, baset dhe me besim, Rama, sidomos 2-3 vjetët e para. Pasaj e kanë mbrojtur për parat që mardhin, dhe beneficet apo lidhjet familjare apo përkatësit. Ose sepse kanë menduar që është e keqja me vogël e këti vëndit. Sot
është shumë vështirë. Rama është bërë një mik me kosto edhe për Amerikanët. Ka një kosto shumë të lartë se ka pa përgjegjshmëri të një shkallë shumë të madhe. Dhe shumë vështirë të ta mbroshat. Si ta mbroshat të kur del 95 vjeçari apo ajo plaka atje që ka marrë 30 milion euro. Dhe thotë s'kam qenë kur në Lezhë. Gjithë jetën ajo 95 vjet, asaj nuk i dolën për të vajtur Lezhë, Rama ja cakton që biznesi saj 30 milion euro është në Lezhë. Tu nuk ka shkrimtar, tu gogoli dhe nuk e përballon dot. Këto formulat të këti vjedhje braktisje ku fomash, këton, shu që do të thosha që demonstrata ka një, kam dhe një plotëri shpirtërore për gjithë njerëzit. Edhe, të themi të drejtën, gjatë gjithë kësa jave është punuar jashtë masë, edhe denoncimet e zonjës Kryemadhi kanë qenë një shkrepse, sa do të pyes sa për rolin e LSI-s në këtë rëndësishme edhe në organizimin e protestës, padyshim segmenti i LSI-s është një segment normal i pjesëmarrjes në protest. Kështu që pastaj aty kishte edhe figura dhe si ambisit. A dini ju që njerëz konfidencial të Ramës, gjithkush mund të ketë përvojën e veta. Po njerëz konfidencial të Ramës dhe të familjes li, mu më ka thonë njëri prej tyre, që po të themi në mirin juve, po s'do ishte e dershme për atë person. Që u beke në dia, tha po, se do vite i diti, do flisa me fjallë të Ferim Balliu, për Edi Ramën, tha këtë se di. Edhe po tjetë për jashtë, ka thëmë. Të da themi për jashtë, ok, shumë. Po të zorë, ta, të është zotni njëri. U tha këtë e dia, tha, po që do flisa me fjallë të tua. Puna është, sa flasim për Sali Berishën me fjallët e dikuj tjetër. Shiko, për Sali Berishën, ti mund të thuash qëfar të duash, por unë për të themë të gjë, kjo ka vajdur, aq larkë, aq thellë, aq zi, aq turë, sa de që kemi lexuar tregime, novella, poezi, libra, i kemi besuar teatrit, filmit, ne na vjetë turë. Me fjallë ti nuk arin do të thurë që është më i mirë, po thurë që është më pak i keqë. Jo, që aji... Këtë ta ndër, Rama është e keqë me vërdë. Udhejtës historik nuk është asë i mirë, asë i keqë është historik. Pluralizmi fari erdi vetë, lutëm, mos gënjim shqiptarët mas 30 vjetësht, lutëm tani. Pluralizmi ka vetë, pluralizmi të lutëm, më falë, lutëm. E ka sjellë rasti... Amen, regu, dhe gërë. Lutëm, ka sjellë pluralizmi të lutëm tani, të lutëm. Mos të regojmë banalitetet mas 30 vjetës për pluralizmi se erdi vetë. Ka pasë, mi pra dakord, mos i veshim kotë personajëve atë që nuk e kanë. Me gjithë dy zemrët e tuan të majta, edhe ta ka pru këtur majtë unë zërama. Përdej, unë falë, unë të lutëm, askush këtu përveç, po, ti, po, më falë, askush tjetër këtu nuk tha që u bë mirë që u bë protest, do t'a përsëris dhe njerë, të thash që Edi Rama është këthyër në emisar të OGB-së që viziton Shqiprinë, jam shumë dhe gortë, absolutisht, që sheshin mbushet kundër qeverisë, që ka arsye të pa fundme për të protestuar 9 vjetë konsumë, të lutëm dani, po të duash, ne i shkojmë dhe në fundë, se nuk kam asë një loj kompleksi. Të lutëm dani, më falë. Po shkojmë pra, po më falë, po shkojmë 1 kile vaj 5.000 lek, në gjithë botën, konjunktura e qmime dhe kriza e qmime dhe, duke i hequr gjithë elementet tjerë, ka shkaktu protesta shumë të furishme. Nafta ka shku ati ku ka shku, të lutëm. Ekonomia është me zinxhirë. Licenet e gjithë kaskada fjerëzës është bosh, tani, ne problem e energji dhe me thëmë kur nga gjithë i marsi me liqej tharë. Tani, duat themë, po pa tjede. Ky ka do ditur palcën e shtetit dhe segmentet të nësishme të interesit komtarë. Më lejon të themë që... Nuk ka bërë asë gjithë shumë se që ka bërë një vetë personale. Më falë. Jo me jo, unë të themë i gjëfare të thjeshtë. Nuk luftohet kundështari me njerëzit e gabuar. Dhe për mendimin tim, ajo protest sot kishte gjitha arsyet e drejta për të qënë ajo që ishte. Unë e thash, me qëtësi, po të rrithem me qëtësi, streha nën të cilën u fut protesta nuk është ajo dhura. Sepse më falë të lutëm, partia e re e tha Ali Bali instiktivisht dhe realisht kërë e themit gjithë, riorganizimi partistre, partia e re demokratike nuk mund të riorganizohet me i njeri që ka 32 vjetë në politikë.
A, mirë, dakord? Dakord atëherë, të lutem, rregull. Fal, dakord, më dakord. Teori politike. Në teori politike që zotëria duhet të ishte në pension. Dakord, në rregull. Pensioni është për nëmpunësit, nuk është për personalitetin e tij historik. Po, po, patjetër, patjetër. Po, patjetër. Dakord, dakord, shumë. Po, po, nuk ka lidhje me pensionin. Në rregull, në rregull. Në rregull. Një parti, një parti që 30 një parti që 31 vjet mas themelimit, rikthehet tek ai që e themeloi, nuk tregon fantazi dhe as kapacitet brendshëm për ndryshu veten. Kjo që ka ndodhur është antihistorike. Antihistorike. Jo vetëm që është historike, por ai tregoi, Biem dakord që mos biem dakord. Dakord. A mund të biem dakord që mos biem dakord? Elaborosh çështë antihistorike? Patjetër elaboroj. E elaboroj patjetër, lutem. Po e bën prap historik. Më fal pra, lutem. Është antihistorike, Endri, më fali sekond, lutem. Sepse politika është profesion. Po, se kam ndërmend që zoti Balliu do citoj çka ka thënë zoti Balliu më parë, kjo nuk është ndonjë gjëre, po që ai personi që ka thënë që kartë e fjallë të bërë, ajo është e reja. Po shumë e reja. Ti e duke thënë që shko se Berisha mund t'i bëtë gjithë që dirat e kësaj. Po i bërë, ja, qërë. A i bërë, a ishit juve të fërtore. Qa bërë, më zotin, Fari, qa bërë, më falë, të lutem. Fari, të lutem, i tha 8 vjetë demokratëve, mbajnë i këtë djani se është me i mirë, ja kam vunë, është i dalun garantë, dy duar në zjarë, pa pritë mas, pa pritë mas, një, më falë, Një natë maji, kur ishte, na doli djali që ishte plank prishës, doli besprer, doli atjer, tani, të lutem, gabimi Berishës është që kur shumë njerëz brenda PD-s, i ndjerin nishani, ja ti marim gjërat me bazament, dhe prandaj do vike e që më pyeti Endri pse është antihistorike. Kur shumë njerëz, nuk ishin shumë, falë, ishin pak njerëz. Lutem, më lejo të mbaroj. Thush mu çka ndodhe brenda me lulin. Si the? Ke guxim shumë të madh. Falë, unë po lejoj të lutem, nuk asgjë të brendshme të lutem, do të them vetëm fakte publike. Natyrisht ti di më mirë se unë dhe unë nuk bëj gar me ty se çfarë diti për PD-n. Të lutem tani. Unë po lejoj fakte publike. Nuk është argument. Ndodhi, siç që nga argument politik. Doli i dështuar. Jo, më fal. I sekond, lutem. A është argument që mentori i tij historik doli i dështuar bashkë me këtë djalin se ka dalë garant 20 herë dhe ai prapë ka dalë i dështuar? Doli ky i dështuar. Apo shkonte në përmbledhje të foltorës dhe thotë, më falni që avura, po gabimi im. Apo jo. Po lutem tani, lutem, fal, një sekond. Kur Bojar Nishani i thoshte, me gjithë ditë Arxhin, Arberistanin, Kullurin e tjerë tjerë, Eja në ndimo se s'po na jep as listat. Ore, dakord. Dakord je? Dakord, ja. Vera e vitit 2021. Nuk është tem kjo. Ku ishte zotria? Deri kur doli Blinkeni dhe... Jo, vetëm fisnikri nuk është kjo. Po kjo s'është fisnikri dhe një. Falë një sekundë. PD-ja që ka formuluar a i. Kjo nuk është fisnikri. PD-ja që ka formuluar a i. Sa vetë të bëjnë pjytë të ty? Po. Sa vetë aty ke pjytë jetë të tate? Sa vetë aty nga ta që ke ndimuar dhe ke besuar dhe ke ashtu, ka ndaga ashtu si që? Jo pak. Po, jo pak. Ka përdor partijë, ka përdor besimin publik. Këtu jemi në jetën publike, tani të lutem. Kjo që të përmëndet ti, këtu janë relata private me njerëzit, nuk dalin ashtu që prisje edhe mbaron kjo punë. Këtu flasin për jetë publike, tani. Për jetë publike. Po, ta 600.000 vetëve, ta të mboni këtë e dhe. Êshtë të mbushur historie politikës. Më falë, të lutem, nuk shkojmë, u bë dhe problemi këtu. Alibali, vetëm një detaj, klure. Më lini vetëm 2 minuta ose 3 minuta, po jo më shumë se 3. A më të apështë Po, për ty e kisha. Më bëri pyetje. Po vendos qetësi që mund të japësh për një pyetje pse është antihistorike. Patjetër, po. Lutem. Po. 3 minuta. Sepse e para nuk foli. Një vetëm një. Të lutem vetëm. Sa afi sintetizuese ta bëjte për 1 minutë. 1 minutë, me 1 minutë, 1 minutë. Ka për ta bërë për 1 minutë. Po patjetër, është çik më gjatë. Këtu ke drejtë se lista është gjatë. Po vjen, bëhet libër për punë. Atëherë, mos më prit të lutem. E para nuk foli kur duhet fliste dhe e la krizën e Partisë Demokratike për te çdo lloj limiti që sot e pranojnë dhe demokratët e thjesht të majisej dhe të bëhej gangren. Konsolidoi pushtetin e Edi Ramës duke mbajtur me shumë këngulje, jo në distancë, po drejt për drejt, Lulzim Bashën kur ai duhet hequr të paktën që në 2017. E prishi me SBA-n PD-n. Prishi PD-n me SBA-n sepse doli pavarësisht dëshirës ti, sepse këto janë incidente që ndodhi, ka dalë në një raport të tillë me Amerikën,
që sot është antihistorike që ti të pretendosh të fitosh postin e kryeministrit në këtë vend me këtë nivel për kraje për Shtetet Bashkuara, vend antar i NATO-s etj. Kur ne ke Amerika shohim elementin kryesor gjeopolitik që na siguron sikom. Të lutem tani. Berisha veç këtyre dhe këtu e mbyll, ka një listë të gjatë meritash dhe kusuresh të cilat po t'i bashkosh të dyja bashk, e di çfarë bëjnë? Bëjnë një karrierë e cila mirë ose keq të konsumon. Nuk ka më kohë mbas 30 vjetë që ti t'japësh akoma. Lutem. Si e shpjegon që baza e Partisë Demokratike dritërohet? Një sekond, është nostalgjia kanalja, thot Albano, është nostalgjia që t'gënjen. Sot ata donin zërin e doktorit. E morën zërin e doktorit. Problemi është, a e marrin pushtetin nëpërmjet zërit doktorit. Këtu ndahemi ne, prandaj po të them. Unë mendoj që Berisha po prodhon një PD, një opozit, më të vogël se Basha, më agresive, dhe numerikisht që nuk shkon deri aty ku duhet, sepse më fal. Metodologjikisht është figurë më e vogël se Basha. Më fal pra, se është figurë ndarëse. Ja pra, ja po ta jap përgjigjen. Është figurë ndarëse, elektorati i gri e bën edhe më gri. Nuk e do Ramën, po nuk do dhe Berishën. 2022 si testuar me një palzgjedhje. Si pa testuar? Ku do testosh me palzgjedhje? Ka humbur 2013, më zotri, çfarë do të humbim më pra? Po, patjetër, po. Me ato figura që kishte fortore. Ka humbur 2013, ka fortore. Ka 9 vjet që ka humbur. Jeni të dy nga ky prau i madh. Vet lutem. Zemrës time. Edi pse e them? Të lutem, lutem. Edi pse e them këtë gjë? Nëse zgjedhjet, të lutem, lutem. Po. Sa herë ndoshte që Endri Minxhozi Nazar, ko hum një zgjedhjet në Itali. Në Itali kështu. Po, në Itali. Po, po, se një të dy krahë, ky po, Itali, po. Se po thua ka humbur 2013. Në Itali ç'a ndodhte? Hum një zgjedhje për prishje qeveri. Tani fal, do të ka bashkë po flet. Po sigurisht. Po fal. Ishin ndim në Amerikë. Po flet. Ja, kjo është. Amerika nuk lejon tek Partia Komuniste të fiton në Itali. Po flet për një shtet, po flet për një shtet ku ka dalë një gjykatës dhe ka detyruar kryeministrin më i gjatë pas luftës së dytë botërore të Italisë të shkojë dhe të vdesin në Amamet. Me që pyetë për Italinë. Po, një gjykatë. Ishte momenti kur magjistrat. Am pyetë për Italinë tani. Kurse këtu përdorin tokën e sesë për çështje politike. Dashur Endri, këtu lutem. Po pra, tash fal një sekond lutem. Kurse këtu, mfal, kurse këtu, më fal fal. Kurse këtu gjykatësit thon zakonisht nuk dëgjohet mirë përgjimi. Zakonisht. Me që pyete. Pas këtë, kjo, dhe më thënë, shumë e bukur kjo që juve ju kam betur vetëm një loj armatur. I mbarun pyete. Pak, sa do të atoja për ty, zotë i farin? Sa do të atoni për ty? Fakti që unë e se me ndohë sa armë kam. Fakti që e të doktore. Unë kam këtë gjë. Jo, pesnikria dashuri shte mirë. Asë kam fituar gjë, asë do fitoj gjë. Unë kam këtë, do Shqiprin punon dhe ka seriozitet dhe administrat përpiqet të ndihmojë vendin dhe realizoj detyra historike të këtij vendi dhe e tregoj dhe një herë se sa gabim e kishin pasur ata që e kishin sharë. Edhe një herë, që nga Foltorja deri tani ka përshkruar një rrugë në ngritje, sa për ato punë të amerikanëve, mos kini me rak, dashuria e segmenteve të mëdha, të rëndësishme të Amerikës për Endri Ramën, është në faniment dhe janë duke kuptuar se çfarë shpifsi ordiner, banal, ka qenë ai vetëm për të vjedhur, vetëm për të vjedhur dhe vetëm për të vjedhur. Dhe kur të dali kaseta e zeze e avionit të Rama, kur të lexohet ajo, atëherë do të trishtoheni se turpi do jetë aq i madh sa të ditë ku të futen ata që kanë qenë afër tij. Kalojmë në një pauzë publicitare, Ali Balit, sa të themi do t'ju a fjalën juve pa mdyshje. Vetëm ju kujtoj, i referoni faqes sona bc1.al, kolegu Yxhin Mustafaraj, për cilin kishte një vretje Minxhozi që tha jo po, por që unë, ja, një sekundë se prajë, po ja japim atribut Yxhinit. Dhe thaj, të mame, se ishte atje, i prandaj. A, shë dhe një sekundë, ka sjell fotografi në grupin e ABC-s të WhatsAppit, fotografi të deputetve, dhe deputetve që nuk mendoja unë personalisht se do të ishin. Po ta thash. Dhe për të parë se kush janë këta deputetë, referohuni faqes son këto momente që flasim, apo të sonjus spital. Dhe të shikoni gjithë materialet që Yxhinin na ka çuar me foto. Tash këto, jo, absolutisht. Jo, se të tipo. Momentin që deputetët, ata që thonin Berisha së shard etj. Shkojnë. Ata kuptojnë që edhe pse ata mund të mendojnë që Berisha nuk është ardhmja, baza e do dhe këtu do flasim. Domethënë që ta vazhdojmë diskutimin me atë që zoti Balliu tha, që ja ta shpjegoi unë, tha se përse
se do vinë pushtet. Nderuar televizikues, qëndroni me ne, mos ndroni kanalin, rikthehemi më njëherë pas një pauze të shkurtër publicitare për të vazhduar bisedën këtu po e lëmë.